Kryetaria e Kuvendit lindita Nikola ka thirrur mbledhje kryesie me kryetarët e grupeve parlamentare për t'i vënë në dispozicion dosjen e Autoritetit për Informim mbi dosjet e sigurisë së shtetit. Në dosje thuhet se një personazh me profil të lartë me iniciale time, të M rezulton të ketë qenë bashkëpunëtor i ish sigurisë së shtetit. Mësohet se Nikola do të takoj kryetarët e grupeve parlamentare veçmas në orare të ndryshme, ndërkohë fillimisht Nikola u takua me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste ky fundit u njeh me informacionin që ka ardhur në kuvendin e Shqipërisë nga Autoriteti për Informim mbi Dokumentet e Ish-sigurimit të Shtetit. Një ditë më parë Bordi i Autoritetit për Informim mbi Dosjet e Sigurimit i kërkoi Kuvendit të Shqipërisë të ndryshoj ligjin mbi dosjet në vend. Kjo pasi një personazh me profil politik të lartë rezulton të ketë qenë një bashkëpunëtor i Ish-sigurimit. Autoriteti për Informim mbi Dosjet thotë se ka arritur që të zbuloj këtë verifikim që ka bërë. Kjo ka zgjuar kurreshtjen e njerëzve dhe të mediave në të cilat është përhapur Lajmi, se inicialet i më i përkasin ish presidentit i Lirmeta. Autoriteti ka vendosur të kërkoj ku vendit të ndryshoj ligjin dosjet në vend. Në rastet kur kërkesat me të njëtë në emra bëhen për verifikim figure, autoriteti administron të gjitë dokumentacionin bi personin në fjalë. Në që e vë institucionin në pozitën që një vendimi til në përgjigje të kërkesës institucionale, deklaron se subjekt i zotron certifikatën e pasërtisë figurës të ti ka komisionet të më hershme të verifikimit.